Unë jam Flamurshale nga firma Focus Strategi GmbH në Lucern. Kem ditën e hënë 10 janar 2022. Jam te reforma agrare dhe kolonizimin e Kosovës 1918 deri në 4 të nitin. Prej Milovan Obradović 1989. Shkojmë te lista, pjesë e shtojcës, lista e kolonistëve dhe interesantëve agrar nga territori i Kosovës. Kësaj radhe është në fjalë rrethi i llapit. Rrethi i llapit dhe këtu fillojmë me komunën e parë. Komuna e parë është Podujeva. Në Podujev e kem fshatën apo qytetin Podujeva. Dhe në Podujev janë vendosur nga RSS 65 persona, dhe më thonë nga Republika Socialiste Serbe 65, nga RSS RSMZ 42. Si që kuptova, RSS RSMZ dhe më thonë persona të cilë kanë jetu në Maltezi janë shku në Serbia, nga Serbia të janë shku në këtë rast në Podujev më vendos 42. Nga RSS KSAV 3 persona. Dhe më thonë RSS Republika Socialiste Serbe dhe KSAV i bjen Krajina Socialiste Autonome e Vojvodinës. Dhe më thonë ta 3 persona nga Vojvodina në Serbi, nga Serbia në Podujev. KSAK, këta janë dhe më thonë të që e bjen kjo të rivendosur në dhe më thonë persona nga Krajina Socialiste Autonome e Kosovës nështë, dhe më thonë 19 persona. Nga RSK Kroacia 6 persona, nga RSMZ Malezi 8 persona, nga RS Bosnia e Hercegovina 3 persona. Pastaj vjen fshati Ballovc. Këtu 40 persona nga RSS, 22 persona nga RSS RSMZ. Nështë se shkon keq me shkru dikon listën, RSS është Serbia. Që patëm tjetër ka? RSK Kroacia. Pastaj e patëm, këto është dosh nështë me shkru dhe ma herët, po tash e pra. BiH Bosnia dhe Hercegovina. KSAV Vojvodina. KSAK Kosova. Mirë. E pra, fshati Ballovc, 40 nga RSS, 22 nga RSS RSMZ, 1 nga RSBIH, 9 nga RSMZ. Pastaj fshati Obrangje. Tre nga RSS, 5 nga RSS RSMZ, 4 nga RSS KSAK, 3 nga RSMZ Malezi. Ne shkruajmë këtu poshtë RS Malezi. Malezi. Pastaj fshati La Pashtice poshtme. La Pashtice e poshtme. 21 nga RSS. Njën nga RSMZ, dhe më thonë nga Malezi, pastaj La Pashtice e Epërme. La Pashtice e Epërme. 61 nga RSS. Veli Karek, fshati Veli Karek.
20 nga RSS, 2 nga RSS RSMZ, 1 nga RSMZ, pastaj fshati Bradash, 19 nga RSS, 3 nga RSS RSMZ, 2 nga RSK, pastaj fshati Surkish, 16 nga RSS, 1 nga RSS RSMZ, 10, pastaj fshati Shtedim, 10 nga RSS, 1 nga RSS RSMZ, 4 nga RSMZ, pastaj fshati Livagj, 31 nga RSS, 3 nga RSS RSMZ, fshati Peran, 18 nga RSS, 2 nga RSS RSMZ, 1 nga RSMZ, 1 nga RSS KSOK, fshati Letanc, 4 nga RSS, fshati Mirovc, 4 nga RSS, 8 nga RSS RSMZ, 2 nga RSMZ, pastaj shkojmë të komuna e Shajkovcit. Duket se mu pas një komuna. Në është. E pra, komuna e komuna e Shajkovcit. Shajkovcit. E gabimisht, këtu nuk vjen kjo, po këtu përpara është ka veni komuna, këtu Shajkovcit. Dhe këtu është fshati i parë, i cili është këtu, gjini këtu Sveqel. Në Sveqel, 26 nga RSS, 19 nga RSS RSMZ, 3 nga RSMZ, fshati vet Shajkovc, 5 nga RSS, 6 nga RSS RSMZ, 8 nga RSMZ, fshati Ladovc, 10 nga RSS, 1 nga RSS RSMZ, fshati Hertic, 7 nga RSS, 18 nga RSS RSMZ, 6 nga RSS KSOK, 2 nga Bosnia Hercegovina, 2 nga RSS RSMZ, 1 nga KSOK, fshati Radujevc, 19 nga RSS, 1 nga RSS RSMZ, 22 nga RSK, fshati Batlov, 23 nga RSS, 3 nga RSS RSMZ, 2 nga RSS KSOK, fshati Gërdovc, 9 nga RSS, pastaj komuna e Dumnicës, fshati Dumnicë e poshtme, 51 nga RSS, 10 nga RSS RSMZ, 3 nga RSS KSOK, 49 nga RSMZ, 26 nga RSK, pastaj fshati Dumnicë e epërme, 1 nga RS Bosnia dhe Hercegovina, pastaj fshati Bajqin, 38 nga RSS, 10 nga RSS RSMZ, 5 nga RSMZ, fshati Laush, 17 nga RSS, 4 nga RSS RSMZ, 6 nga RSMZ, fshati Merdar, 17 nga RSS RSMZ, 14 nga RSMZ, 2 nga RS Bosnia dhe Hercegovina,
fshati Përvalac, 5 nga Bosnia dhe Hercegovina, komuna e Kërpimehut, fshati Repe Poshtme, 9 nga RSS, 12 nga RSS RSMZ, 1 nga RSS RSMZ, fshati Repe Epërme, Nistë 1 nga RSS, 12 nga RSS Kesake, fshati Metohi, Metohi, 7 Metohi, 7 nga RSS, fshati Dobërdol, 18 nga RSS, 18 nga RSS thasha. Po. 7 nga RSS RSMZ, 2 nga RSS Kesake, 1 nga RSMZ, fshati Dobratin, 19 nga RSS, fshati Kërpim, 13 nga RSS, 5 nga RSS RSMZ, 3 nga RSMZ, fshati Zakut, 8 nga RSS, 1 nga RSS RSMZ, 3 nga RSS Bosnia dhe Hercegovina, 3 nga RSMZ, fshati Revuqe, 26 nga RSS, 7 nga RSS Kesake, fshati Pakashtice Poshtme, 7 nga RSS, 1 nga RSS RSMZ, fshati Pakashtice Epërme, 17 nga RSS, 1 nga RSS RSMZ, 2 nga RSS Kesake, komuna e Dvorishevës, po shkruaj këto, Dvorishevës, komuna e Dvorishevës, ka poshtë i vazhdoj, fshatet Pollat, 1 nga RSS, fshati Potok, 3 nga RSS, fshati Murgull, 4 nga RSS, fshati Slatin, 1 nga RSS, komuna e Glamnikot, do më thonë, po vazhdojmë këtë poshtë, komuna e Glamnikot, 38 nga RSS, 1 nga RSS Kesake, 2 nga RSS RSMZ, 2 nga Kesave, fshati Konushevc, që ke fshati parë? Ne Glamnik, komuna Glamnik, fshati parë ke Glamniko vetë. Këto Glamnik, shkruaj. Glamnik. Konushevc, tani, ha? Duke të thash të gjitha. E rrëdhjerë. Fshati Glamnik, 38 nga RSS, 1 nga RSS Kesake, 2 nga RSS RSMZ, 2 nga Kesave, pastaj fshati Konushevc, 20 nga RSS, 2 nga RSS Kesake, 1 nga RSS RSMZ, fshati Penuh, 6 nga RSS, 3 nga RSMZ, fshati Sibovci Epërm, Sibovc i Epërm, 27 nga RSS, 4 nga RSS RSMZ, 7 nga RSS 1 nga Kesake, fshati Sibovci Poshtëm, Katër, 6, 8, 10 nga RSS, fshati Burinc,
2 nga RSS, 2 nga RSS Kesake, fshati Dumosh, 19 nga RSS, fshati Kaqibej, Kaqibej, 7 RSS, komuna e Orlanit, në të një vjen domethënë këtu edhe Orlani, nuk po e shkruaj më krejt. Orlanit, fshati Orlan vet, 15 RSS, 34 RSS, RSMZ, 4 RSMZ, 4 RSS Kesake, pastaj fshati Krushevic është pjesë e Orlanit, e komunës të Orlanit. RSS 3, RSS RSMZ 8, RSS Kesake 2, pastaj fshati Medergovc, RSS 6, RSS RSMZ 30, RSMZ 6, pastaj vjen fshati Bervenik, RSS RSMZ 6, fshati Turiqic, RSS 18, RSS RSMZ 18, RSS Kesake 1, fshati Brain, RSS 1, RSS RSMZ 5, fshati Nishefc, RSS RSMZ 7, RSS Kesake 2, pastaj vjen komuna e Kastriotit Banja, komuna e Kastriotit Banja, fshati Luzhan, 5 RSS, 3 RSS BIH, fshati Salabaj, gjithashtu pjesë e komunës Kastriotit Banja, RSS 3, RSS RSMZ 2, pastaj fshati Shakovic, RSS 7, RSS Kesake 1, fshati Bellopoj, RSS 22, RSS Kesake 5, fshati Trnov, RSS 18, RSS Kesake 3, RSMZ 1, fshati Lupq I Poshtëm, RSS 13, RSS RSMZ 1, fshati Majanc, RSS 7, RSMZ 1, fshati Tenesh Doll, RSS RSMZ 1, RSS RSBIH 1, fshati Lug, RSS 3, fshati Halabak, RSS 4, Kesake 1, pastaj vjen komuna e Koliqit, Prapashtic 1, domethënë nga RSS në Prapashtic 1, nga RSMZ RSS 10, pastaj vjen komuna e Rakoshit, fshati Kërnin, RSMZ 22, RSS Kesake 2, RSBIH, domethënë Bosnia Hercegovina 1, RSMZ 17, fshati Balaban, RSS 2, RSS Kesake 7, fshati Koliq, RSS 4, fshati Keçkoll, RSS RSMZ 5, fshati Dyz, RSS 3 dhe nga Kesake 2. Dhe me thonë, këto janë të gjitha në lidhe me lapin. Për me analizu këto me kryu statistikë, të pak me nalë video me shkru vlerët apo. Nëse krijon një tabel para prakisht me këto farë emërtimet RSS, RSK, RSBIH, KSAV, KSAK, RSMZ, edhe i ndëgjën këto atëherë është pak a shumë. Nuk është nuk është e komplikuar me fut të gjitha vlerat, pasi fut të gjitha vlerat i ngjanë në kriju një statistikë për po qysh e tek ku a është e vërtetë. Se për shembull Milovan Vujović thotë në për disa vende caktuar janë kolonizuar më shumë persona apo arsyeja aty ka qenë për shembull ku disa arsyeja i ka ceka, edhe kështu mund me vërtetu sa është e vërtetë, domethënë punimi i tij sa është i saktë punimi i tij e kështu me radhë. Apo kjo statistikë mund me u përdorë për shembull për tjera punime shkencore. Në videon e ardhshëm shkojmë te rrethi i burimit ke Istogo.